Lëvizja Besa dhe koalicioni Mundemi, duke pasur parasysh këtë rëndësi dhe peshë të shëndetësisë, në periudhën e ardhshme, pas zgjedhjeve të 15 korrikut, garanton investime vjetore prej më shumë se 200 milion euro me të vetmin qëllim që të mund të kemi një sistem të shëndetësisë i cili do të minimizoj rreziqet nga situata siç ishte pandemia COVID-19 dhe do të jetë në funksion të plot të mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve. Gjithashtu, sot ne jemi këtu në këtë treg të improvizuar të qytetit të Tetovës dhe ne sot edhe njëherë u njoftua me kushtet mizere me të cilat qytetarët tanë tregtojnë dhe nxjerrin bukën e gojës. Prandaj për kushtimin e lëvizjes Besa dhe i koalicionit Mundemi do të jetë që të kemi një treg me kushte europiane ku do të mund qytetarët tanë të kryejnë obligimet e tyre dhe të nxjerrin bukën e gojës. Pra lëvizja Besa dhe koalicioni Mundemi do të jetë në funksion dhe shërbim të qytetarëve. Prandaj ne uftojmë që me 15 korrik të votoni lëvizjen Besa dhe koalicionin Mundemi duke votuar numrin 3, ju votoni për vetveten dhe për kushte më të mire jetese në çdo fushë të jetës.